më falja, për me të vetë një pytje, edhe unë... Ta është atë, a thamë, dhe më... A një spëdoke është për 36 vjetë, asë i falimit. Asë për single spëdoke. Asë për single. E, komenti, ma i qëndit, qëmë që marë për njerëzve, ta është ta vinë, dhe thonjë, kur të vinë sanca, pacientat. Po, ata thonjë, më falja, për me të vetë një pytje, edhe unë zakonisht kom qef një ik pytjeve të tila, se këto jemi me folë për ata, jo për mu, për thamë, regull, thot, a bërë me ditë sovjetiki, da është i kam 36, da është minë krejtë e ka një reagim që pojnë, dhe është mas të pari mund, bërë mundi shumë, o, shumë të vjetër, dhe dy ta njoni, më dha një dita, e qa ke bo, dhe, o, jo, dhe, të i thonë sen, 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 se për një me sonë bo sen, thash po, po fjajnë frez, se për një me sonë, dhe që, dhe, apë më shilë dire, në të gjithë, pa që, jo, dhe, s'po fjajnë, se për shkën të shpia, po jenë frez, për një me, që kjo reagim është taj që mjerët, për më një është, edhe, a, jo, jo, okej, okej, jo, se edhe për të kush mirije, edhe në zdishmi, edhe në amujna më mbështetë, edhe për këtë punë. Po, është diçka që e marrë shpeshtë, edhe në të shimë su. E ta një pytja tjetër është sofmiki, nuk shku njëra e marrë trupë, njërë sofmiki. Ta është, na, ta është, në moshe e mesme, na, i pim do vitamine, do sene, pak që mos më pjotë. Së është, së pëbëjsh me pashkur gjatë, diçka pëbëjsh me, edhe që ka ndohë, Tha, e, thë është pëmë vidhë, ati mu njëra ka i e martu, dhe për sot mi i ki. Tha, për me 36 vjetë, tha, normal që i e martu. Shkova të shpia dy fesh vitamina, se për shë që s'po funksionojnë, kështë që metëm. Jo, vitamina mu nga pisa dush, vitët së një nalëm. Edhe para gjykimet së një nalëm, bashkë me njerë, për nashtë ta besoj që me kalimin e viteve njerështë edhe veç. Dhe djesuën paka shumë, si do mësë që qasin dhe ajë tjetër, se të nashë me ka natë problemin që më njërë të abë një pytje personale. Ka dalë vla, ku një u në të pëse dhëtë me të allonë këtë informacionë. Cila është pytja majë qëdeshme që ju është bërë dëve? Ose ju si psikolog, në i pacient, ose ti si haci futboler me të tonë të ashe? Unë e përveti që 10 vjetë jam klanë Kosova, kjo vitin 11, punoj si producent, pytje ka posë pëllët që dëshme, po realisht për më kujtot një situatë që dëshme, po du mja u kalë gjithë përgja interesant. Jena konë të u bëllu ufta në Ukrajinë edhe ishëm Polonia të edhe na u përre shkerë, edhe me e tani me kjerë, tash u dofke me prit një anin, me një kamp në medikat, refugjatve. Shumë s'ke në rana, përde ne kena përjetu edhe na shqiptarë, shumë refugjatë, si kur që konë Stankovese këtu. Edhe thash, unë 7 dit ma bënë në mësmena, kur gjë heqë, vishë raportoj, se edhe shënë që unë e kështu, unë si me asha para syshë, kur gjë vishë raportoj, isha, a i me asha si shifra, nuk me në isha, edhe për një moment pëshat mjeshtën, ela i mjeshtëri, edhe unë isha të raportu live, me një farë emisionit në radio, edhe thash, për një moment për më pytaj gazmen cilja, pjaboj këti tipit hypa në kjerë, edhe isha të fojnë telefon, edhe, po hypin kjerë, pjanisi me raportuën, në qa pëndodhe, ku pëndodhe, ku jam e sen, edhe për ma bënaj, cilë e momenti ma i ronë që i ke përjetu, apëtën që ato ditë, edhe për një me ka një skene ronë, se i gjirum një dy vlazni, i kishpru nana vetë për Hamburgu dherë aty, edhe shkëshën me luftu dëtë, apëtën, edhe një farë skene, shumë e keqen, nuk e deshën, a ka nuk ty, edhe dyqysh, hetë shenë ata për me hinë kufit Ukrajinës, edhe dyqysh e lam, bësëfort, si kese, as zdeshin më nalë, as nami ju shku edhe ardhë polici, që aty nga tha s'ka me ikne, nga ta vazhdu në e lamë. Dhe ta shtu e kalëzu që s'ken, unë janisa me kajta, përde dhe ta shmu murë zonë, janisa pa me kajta, se e kryva raportimin edhe e mshela telefonin, se e ku mshel telefonin kjo shoferi. Brother, don't worry, I fix your car, don't cry. Mështë kaj e pas ka shtim vejkë, Roni. E ku mshtim vejkë.